ka vend për panik nga gripi i derrave. Shpend Ahmeti, kryebashkiak i botës për muajin janar. Më shumë vendet e punës në Kosovë apelojnë mërgjimtarët. Kryetari Ferizajt Muharrem Svarça mbajti një takim me udhëhecit e shëndetësisë së Ferizajt për të vlerësuar gjendjen e shëndetit publik në qytet pas vdekjes së një qytetari si pasojë e infektimit nga influenca e tipit AH1N1 apo gripi i derrave. Pas takimit, kryetari Ferizajt doli me një deklaratë përmes së cilës njofton opinionin publik se institucionet shëndetësore janë të mobilizuara dhe se nuk ka vend për panik tek qytetarët. Nuk është e vërtetë që kanë vdekur nga gripi AH1N1, por që në fakt ka vdekur vetëm njëri nga ata dhe që mendojmë që nuk ka pasur ndonjë infeksion burimor që ka mund të fillojë që të ketë një zanafill në qytetin e Ferizajt, për shkak se injeri Zyfer Gasliçi ka vujtur nga dhe sëmundje të tjera dhe në kohë të mjekimit të përpjekjeve për të mjekuar ka lëvizë dhe jashtë shtetit në Macedoni dhe në Shqipëri dhe është krejt indikative që ka mund të ta merë këtë virus edhe dikun jashtë. Ndërkas që kjo është e vërteta, i ndjeri dytë nuk ka të bëjë absolut me gripin e derrave, për shkak se në të gjitha mostrat, dy herë që janë marrë, ka rezultu se ka qenë negativ, dhe të gjitha ata që kanë pas kontakte me të ndjerin janë orientu për Prishtinë, në Institutin e Mikrobiologjisë, në Institutin e Shëndetit Publik të Kosovës dhe kanë rezultu me mostra negative. Për fatkeq, vajza e të ndjerit është rezultu pozitive, por që ka një gjendje shumë stabile dhe tani mund të konsiderojmë se vetëm është një virusombajtëse dhe asgjë më tepër. Me gjithë atë, ne kemi marë përsipër organizimin e një takimit përbashkët me drejtorin e shëndetësisë dhe me gjithë përfaqësuesit e shëndetësisë në komunën e Ferizaj, duke filluar nga drejtori i Institutit Regional të Shëndetit Publik, dr. Suleiman Topalli, dhe drejtorët e spitalit të qendrës mjekësisë familjare, si dhe njerëz të cilët sigurisht që janë përgjegjës për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve të komunës e Ferizaj. Me këtë rast, ne këtë ditë kemi qenë të vërzhuar nga opinionet të ndryshme të qytetarëve, sikur Ferizaj është i kërcënuar nga ndonjë epidemi me virus AH1N1, që me gjuhën popullore njihet si virusi gripi i derrave, po që në fakt këto janë vetëm shqetësime të pa baza, gjerë më të një situata është në kontrol, ne kemi marrë të gjitha mosat që ta përcjellim ecurinë e këtij virusi dhe me kohë të t'i njoftojmë të gjithë qytetarët. Mosat që kemi ndërmarrë kanë të bëjnë me atë që të gjithë të smurët nga gripi, çfarë do gripi që t'jetë ai, do të orientohen për mostra në Institutin Regional Shëndetit Publik, i cili në të njëjtën kohë do të pajisë me informacione plotësuese edhe që KMF-n prej nga shkojnë pacientët, por edhe institucionet relevante të komunës, me këtë rast të drejtorinë e shëndetësisë dhe mirëqenies sociale. Po ashtu, rastet më të rënda, jem dakorduar që të orientohen për Institutin e Infektivës në Prishtinë dhe në Institutin e Shëndetit Publik për mostrat të mëtejme. Një veçan tjetër që do të cekët këtë është që në kuadrë të Institutit Regional të Shëndetit Publik do të merën të gjitha mostrat e të dyshuarve nga gripi eventual, të cilat falë gatishmërisë personelit të këti instituti do të dërgohen në Prishtinë për analizat të mëtejme. Dhe më thonë, pacientët nuk do të kje nevoj që të orientohen atje, që të shkojnë vetë për analizat mëtejme, dhe që në të njëjtën kohë ne do të dohej kështu pangurrim ta sensibilizojmë opinionin dhe të bisedojmë hapur me ta, që këto nuk kemi të bëjmë me ndonjë epidemi, por kemi të bëjmë me një grip të zakonshëm
i cili është sikurse çdo grip tjetër së poku në bazë të asaj që dëgjuam nga takimi që patëm me njerëz kompetent të shëndetësisë së komunës së Ferizaj. Drejtori i Institutit Regional të Shëndetit Publik në Ferizaj, doktor Sulejman Topalli, tha se vdekjet mund të lidhen edhe me shkaktar të tjerë, por kur bëhet fjalë për një sëmundje ngjitse, tek popullata krijohet një panik. Ai tha se janë në kontakt të vazhdueshëm me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, ku nga ata kërkojnë shpjegime nëse ka nevojë për ndonjë mas të jashtëzakonshme. Pri virusit AHN-1 ka vdekë vetëm një person. Dhe një është virusën bartës. Nuk kemi rastit. Ne imi në kontakt vazhdueshëm me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës dhe vazhdimisht kërkojmë shpjegimin për tyre dhe se ka nevojë për ndonjë mas të jashtëzakonshme, do të marrim bazë të instruksioneve që ata do t'i marrin nga Ministria e Shëndetësisë. Sepse këtu vepron si hall, në kuvendi komunal, zhytëria, për shëndetësi, Instituti Kombëtar regional, Instituti Kombëtar të Shëndetësisë, të Ministria e Shëndetësisë. Do të thotë, ne momentalisht i kemi të gjitha hallkat janë duke funksionuar dhe nuk kemi asnjë element për ndonjë shqetësim. Informoj qytetarët se virusi AHN-2 tani më vesh është një virus i gripit sezonal. Më nuk është ai virus i cili është izoluar vitin 2009 në Meksik dhe njeri fëmiu i cili i pari është mu është gjallë, dhe sot e asaj vite, dhe më nuk quhet virusi derrave, sepse edhe emrin e ka pas pak më të rëndë, dhe për çështje ekonomike vetë përëndimi e ka hjek, sepse ka ndikuar në tregtin dhe ekonominë e shtite. Ky virus ka një periud të inkubacionit, në më pejnë momentit paraqitës të infekcionit, deri të shenjat e para, 3-5 ditë. Fakti që ne kemi rastin tragik, që kaluam më shumë, mon, dhe nuk kemi rast tjetër, dhe të dhe kjo fletë që nuk kemi të bëjmë me ndë një rast të shqetsus me epidemi. Ne gjithmonë mi si thonë që një dhe një nuk bëjmë dy. Nuk të të që njëse nuk dhe të kjetë rastet tjera. Për rastet të cilat jenë thidhura me raste, nuk kemi tjera. E jenë bërë në vëndetare, analizat të një numri, dikun një zete më të i për njerëzë, cilët kanë qenë kontakt dhe kanë rezultu negativ. Pra ndaj nuk kemi të bëjmë me asë një shqetsim. Qytetarët mund të normalisht të vazhdojnë punën dhe let në lejojnë neve të mendojnë për ata, sepse ne jemi të thirën dhe jemi shumë përgjesë në këtë rritem që në gjitho moment dhe të informojnë në njërë shumë të drejtë për drejtë dhe dhe të përkrojnë maksimum. Kryetari Sfarqa paralajmëroi se të hënën do të thërras një mbledhje të këshillit komunal për siguri, ku do të shqyrtohen hapat e mëtutjeshëm për të ballafaquar me këtë çështje. Kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti u nderua me titullin e kryebashkiakut botror për muajin janar 2015. Këtë titull e ndan organizata City Mayors, e cila tradicionalisht që nga viti 2004 zgjedh kryebashkiakët më të suksesshëm të çdo muaji veç e veç dhe kryebashkiakun e vitit në gjithë botën. Në rezumen e këtij titulli thuhet se Shpend Ahmeti aktualisht është i vetmi kryebashkiak i ndonjë kryeqyteti në botë i cili u zgjodh në këtë post drejt për drejt nga mësimdhënja, pa pasur paraprakisht ndonjë post tjetër në udhëheqje të institucioneve shtetërore dhe se ai gjatë fushatës së tij zgjedhore kishte dhënë premtime me shkrim në mënyrë që banorët e Prishtinës të kenë më lehtë mundësinë e vlerësimit të përmbushjes së premtimeve të dhëna. Sipas organizatës City Mayors, në përzgjedhjen e Shpend Ahmetit kryebashkiak botror u vlerësua puna e tij një vjeçare për vendosjen e transparencës në prokurim, logaridhënien, luftimin e korrupsionit, ndalimin e ndërtimeve pa leje, implementimin e planit urbanistik, lirimin e trotuareve për këmbësorët, si dhe heqjen e rrethojave nga të gjitha institucionet publike në Prishtinë. Para Ahmetit, nga kryebashkiakët shqiptar me këtë titull në vitin 2006, u nderua kryetari Elbasanit Qazim Sejdini, ndërsa Edi Rama ishte shpallur kryebashkiaku botror për vitin 2004.
Ministria e Punëve të Jashtme të Shqipërisë ka deklaruar se në listën e saj të pasagjerëve të tragedit Norman Atlantik nuk figuron emri i 15 vjeçares shqiptare R. Sherifi, për të cilën mediat italiane kishin raportuar se ishte identifikuar në mesin e 11 viktimave që humbën jetën nga tragedia e tragedit Norman Atlantik. Policia italiane në Bari është duke hetuar shkaqet e tragedisë së tragedit që mori flak në det me mbi 400 pasagjerë në bord. Në mesin e të dyshuarve, po stafit, janë intervistuar edhe pronarët dhe kompania përgjegjëse e tragedit. Të gjithë këta do të përgjigjen në lidhje me akuzën e mbytjes së anijes, vrasjes së shumë fisht dhe plagosjes nga pakujdesia. Ministri i Transportit i Maqedonisë Mile Janakievski ka thënë se ndërtimi i linjës hekurullore në mes të Maqedonisë dhe Shqipërisë do të përfundojë në vitin 2016. Sipas Janakievskit, për ndërtimin e kësaj hekurudhe me gjatësi 63 kilometra është nënshkruar kontratë në muajin tetor të vitit të kaluar, ndërsa investimi i tërësishëm kap shumën prej 7.7 milion euro. Deri tani është përgatitur gjysma e trases ku duhet ndërtuar autostrada e re Shkup-Shtip dhe çereku i trases për autostradën Kërçov-Ohër. Mediat austriake njoftojnë përkapjen e 21 shtetasve kosovar nga policia e Austrisë. Refugjatët shqiptar, prej të cilve 5 gra, 7 fëmijë dhe 9 meshkuj, janë kapur pa dokumentacion të rregullt në vendkalimet kufitare apo në linjat ndërkombëtare të trenave që çarkullojnë nëpër Austri. Të gjithë të arrestuarit janë dërguar në stacionin e policisë në Linz, ndërkaq policia federale e Gjermanisë në Dresden në dy raste të ndara ka arrestuar edhe 36 shtetas kosovar që po udhëtonin me tren nga Çekia. Emigrimi ilegal i qytetarëve të Kosovës, të cilët gjatë disa muajve të fundit i amësyen vendeve europiane, është shqetësuese edhe për bashkombasit tan që me vite jetojnë në Perëndim e që kishin ardhur në Kosovë për të kaluar festat e fundvitit. Një çift i cili jeton në Suedi, Ramiz dhe Hidajete Dakaj, arsyen për largimin e afro 30.000 qytetarëve drejt vendeve të ndryshme europiane e shohin tek gjendja e rënduar ekonomike në Kosovë. Dakaj thon se askush nuk e rrezikon familjen vetëm pse i është tekur për të dalë në Perëndim, por papunësia e madhe këtu i ka detyruar njerëzit që të nisen një rrugëtimi të vështirë e ilegal. Kan ta pytish, nuk kanë ekzistencë për jetë dhe janë detyruar të dalin. Pse dilni, kush ju kanë jek, tash për tash për në njek qeveria jonë. Ma herët i kanë jek për din shteti sërb, e ju ka bërë shmas të limat vërtimi dhe ma dihet. E tash kush për njek, qështë deklarohen ata thënë qeveria në ka bënë këtë ditë, me thmije, me gra, me sen në për hurë, në për shtalë, në për se. Dolit qytetit, kam taku shumë qytetarë të Kosovës, sidomos gra edhe thmijë të vegjël, që ata kërkojnë azil atje. Edhe pse ndoshta nuk i pranohet azili, ata prapë se prapë dëshirojnë që shpërngulin nga Kosova so ma shumë. Për shkak të ekonomisë, për shkak gjendjes që ata e kanë tani, do më thonë, vetëm shkoku i fëmive që mos të shohin fëmijën e tyre në këtë gjendje që ka janë shtë Kosova sot. Tahir Tahiri, një bashkë qytetar që jeton në Zvicër, tha se Kosova që nga pas lufta është zhvilluar shumë, sidomos në infrastrukturë, por ajo që është shqetëson është papunësia dhe shkollimi i dobët. Në mesin e tyne, me një kohë kom qenë edhe une, si kur këta sot, po atëherë ke mujtë letë dikun që të gjinësh, por të strehu dikun, kurse sot, sa i përket qashtjes tonë të Kosovës, nuk ka as kërkur në Evropë ndonjë perspektivë për me shkuaj për para. Kisha pas një mesazh për qytetarët gjithë Kosovës që kryesia jonë të bënë diçka çka është e mundur për të inkuadruar këta njerëz dhe të jemi të gjithë barabartë. Ndërkaq Adem Beçaj dhe Ylber Mulaku, të cilët jetojnë në Gjermani, mendojnë se të rinjët e kanë perspektivën këtu dhe se ikja në për vendet europiane nuk është zgjidhje për ta. Kjo rrugë e tyne është e gabushme. Une çdo njerë e ti kisha thonë, gjithë herë është veni i ytë më i mirë se so Gurbeti. Une jëmë prej 1970-ës. Halosëm po pajtu në,
me vend hujin. Nuk kanë ku i vendosin. Ata Gjermania ka nevojë, po ka nevojë për eksperta. E nuk ka nevojë për punëtor krahi. Del dikush e bën një propagandë edhe i mashtron shumicën e njerëzve. Ka njerëz shumë pa punë, ka njerëz për me të varfën, edhe nuk din kam ja majt, edhe dikush ja mban. Amo nuk është men, mi marë grue, tre fëmijë, munis pa adres, kërkun mësë me dikuj të shku. Edhe ku kime shku me një kam që nuk dhjet ati, janë, nuk për e thamë bashkë një dhe 100% afer kompëve të Vlacës edhe kompëve tjera që nga qenë në kohën e luftës. Mërgjimtarët e intervistuar një zëri i drejtuan sot apel qeverisë e Kosovës që sa më parë të hapen vende pune, sepse si pas tyre vendi përparon vetëm me një rinjë të shkolluar e të punësuar. Vazhdojnë pritjet e gjata të mërgjimtarve kosovar në kufi me Serbin, kështu në pikën kufitare në Debc, kolona e veturave që presin për kalim për me Serbis është e gjatë më shumë se 1 kilometër, ndërsa shumë më e gjatë është kolona tek dheu i Bardh dhe Merdar, transmeton Zëri.info. Policia e Kosovës, përkatësisht Departamenti Policisë Kufitare, vazhdojnë me shtim të personelit policor dhe aplikimit të punës e kontrolit kufitar të përshpejtuar për të shmangur pritjet e gjata dhe të ju mundësoj qytetarve kalim më të shpejtë kontrollit kufitar.